Avokat, ju thatë se kjo është një shenjë mirë, pra që alarmi në botë është dhënë tashmë për ndikimin rus në Serbi dhe gjërat mund të ndryshojnë. Po si mund të ndryshojnë gjërat atje, kur ne tashmë shohim se në skenën politike janë pasardhës të Slobodan Milošević, të cilat me gjasa do t'jenë edhe në parlamentin e ardhshëm, apo nëse dëgjojmë ish ministrin e jashtëm të Serbisë, sot një nga liderët e opozitës, Vuk Jeremić, që ka të njëjtën qasje në fakt si Aleksandar Vučić, qoftë sa i përket sanksioneve ndaj Moskës, qoftë sa i përket Kosovës. Pra nuk është vetëm Aleksandar Vučić, por edhe Ivica Dačić që janë pasues të Slobodan Milošević. Tashmë kemi dhe nipin e ti në listën e Dačić, jo vetëm pasuesit politik, por edhe pasues familjar. Kjo është ajo çka doja të theksoja. Njerëzit duhet të dinë se Republika Federale Jugoslavisë u shpërbë për shkak të rritjes së influencës ruse në këtë rajon. Kroatët dhe Slovenët zgjodhën të shkonin drejt perëndimit dhe Serbia e Miloševićit e ndodhur në ndikimin rus, nuk doni të shkonin në perëndim. Dhe rajoni u nda në dy fraksione. Kjo solli luftrat e tmeshme që ne patëm në vitet 90, që ndodhi për shkak të Serbisë. Kosova donte të përqafonte të perëndimin, ndërse Slobodan Milošević nuk i lejoi ata që të bënin këtë. Kjo është arsyeja pse Kosova është e pavarur sot. Sepse Slobodan Milošević nuk u garantoi të drejtat e tyre. Po t'i kishin të gjitha të drejtat e garantuara, atëherë nuk do të kishin kërkuar pavarësinë. Dhe ne po shohim një linjë të qartë që nga fundi i viteve 90 deri në ditët e sotme, që janë të njëjtë në Beograd, janë të njëjtët njerëz, janë të njëjtët politikanë me të njëjtat rënjë, të edukuar nga i njëjti pushtet. Moska erdhi në një vend të vogël si Serbia, zgjodhi liderët e saj, dhe brenda pak vitesh ata u bën president dhe kryeministra. Të mos harojmë se Aleksandar Vučić mori medalje nga Vladimir Putin, dhe ajo është një medalje Aleksandar Nevskit, e cila mund të jepet vetëm nga civilët që kanë shërbyer për Rusinë për 30 vjet, për 20 vjet. Ndaj nëse në 2019-ën Putin i dha këtë medalje Aleksandar Vučić, atëherë Vučić punon për Federatën Ruse prej 20 vitesh. Dhe unë jam shumë i lumtur që më në fund Evropa dhe kushdo tjetër e pranon këtë.